أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Me bekimin e Allahut të lartësuar, javën e kaluar u zhvilluan ijtimat pra tubimet e organizatës së grave dhe të rinjve dhe u bën arsyet për të parë bekimet e Zotit. Letrat që i kam marrë më tregojnë se fjalët e mia, këshillat e mia u kanë zgjuar ndërgjegjen e tyre të pastër. Dhe kjo është pikërisht cilësia e një musliman, një ahmedi musliman. Dhe ashtu duhet të jetë se kur do herë kur ata këshillohen ose u bëjnë u thuhen fjalë të mira, ata dëgjohen me vëmendje. Dhe një pjesë e mirë e xhamatit dëgjon këshillat dhe vepron sipas tyre, ashtu siç është përkufizimi i një besimtari që Allah ka bërë në Kur'an. وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا. Pra ata edhe ata që kur u rikujtohen ajetet e Zotit të tyre, ata nuk sillen me ta si të shurdhër apo të verbër. Nëse janë të dobët, kanë keqardhje dhe turp. यानी और वो लोग जब उन्हें उनके रब की आयत याद दिलाई जाएं तो उनसे बहरों और अंधों का मामला नहीं करते. ये नहीं कहते se pra nuk thon, nuk ankohen apo nuk veprojnë me hile për të thënë që ne s'kemi dëgjuar. Pra ata tregojnë të sinqert, nëse ata po përpiqeshin edhe më parë që të përmirësoheshin në bërjen e veprave të mira. Tani pas këtyre këshillave ata janë angazhuar edhe më shumë, madje më shumë se kur për të kthyer këtë përpjekje në praktikë, në veprim. Ishin të pranishëm po thoya gjysmë e xhamatit. Edhe në qoftë se pjesë dërmuese të pranishmëve ndërmarrin ndryshime të pastra në veten e tyre. Atëherë evolucioni shpirtëror që Mesihi premtoi selam kishte dashur të sillte në tokë dhe për të cilin duhet të punojë dhe duhet të veprojë xhamati, këta mund të luajnë rolin e kontribuesve dhe të bashkëpunuesve. Unë kam thënë për pjesën dërmuese
sepse një pjesë e mirë nuk marrin asnjë ndikim, ndërsa ata që kanë marrë ndikim dhe kanë kontrolluar veten e tyre dhe më kanë shkruar letrat, të dinë se nëse ju nuk do të kujdeseni për këto gjëra dhe nuk do të përmendeni vazhdimisht këto gjëra, dhe nëse organizata e të rinjve dhe të grave nuk angazhohen në rikujtimin e vazhdueshme të këtyre çështjeve, atëherë pas një farë kohe këto fjalë, ky pasion dhe këto shprehje keqarse do të nisen të zbehen. Prandaj organizata mbështetëse e të rinjve dhe të grave duhet të dinë që ata që ishin të pranishëm në këto tubime dhe ata që i kanë ndjekur në ekranin e MTA-s, nëse kanë marrë përshtypje të mira dhe ndryshime të pastra, atëherë ka akoma kohë që ata të angazhohen për të shndruar këto ndikime në atë natyrë për vendosjen e së cilës Allahu ka dërguar shërbëtorin e vërtetë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dëgjuesit e MTA-s, kam përmenduar edhe për dëgjuesit e MTA-s, kam marrë letrat e tyre ku ata kanë shprehur ndjenjat e tyre. Prindërit tregojnë se fëmijët e tyre kanë dëgjuar fjalimet tuaja dhe keqardhje, shprehje keqarse ishin të dukshme në fytyrat e tyre. Madje nëna e një fëmije të tillë më shkroi se teksa dëgjonte fjalimin tuaj, ai vuri jashtag para fytyrës dhe kështu mbuloi fytyrën e tij, sepse shumë nga ato gjëra që më tregonte dhe tha se shumë nga këto gjëra që tregonte Huzuri gjendeshin tek unë, dhe më duket sikur Huzuri, ai thot domethënë për djalin e vet, që ju duk sikur se Huzuri i shikonte nga ekrani dhe i drejtohet atij dhe fliste vetëm për atë. Prandaj kishte shfshehur fytyrën e tij. Pra kjo është natyrë e çiltër dhe karakter i delir që Allah i madhrishëm ka rënjosur në fëmijët dhe në rinin e xhamatit të mësuesit të premtuar sallallahu. Pra kur dëgjojnë këshillat nuk sillen si të verbër apo të shurdhër, por i përgjigjen me keqardhje dhe angazhohen në përmirësim dhe vetëriformim. Disa fëmijë kanë ndërprer përdorimin e celularit, sepse përpara në vend që të angazhoheshin në mësimet e shkollës, disa fëmijë me padurim prisnin për pushim gjatë orëve të mësimit dhe që me qëllim që të luanin me lojra apo të merreshin me aktivitete të tjera të kota që gjenden në celular. Por tani kur kanë dëgjuar fjalët e mia, kanë thënë se këto janë gjëra të kota. Ne sot e më tutje nuk do t'i përdorim këto. Pra nuk do të merremi me këto lojra. Janë lojra që nuk ndihmojnë as pak në zhvillimin fizik apo mendor, por është si një lloj deje që angazhon tjetrin vazhdimisht me vete. Është gati si marrëzi, por ne s'mund të kënaqemi vetëm me këtë. Ata që janë të rritur dhe vetëdijshëm, ata vetë duhet të kontrollojnë gjendjen e tyre dhe duhet t'i bëjnë analizat vetes së tyre me seriozitet dhe t'i vijojnë me këto analiza në mënyrë të vazhdueshme. Po kështu edhe prindërit kanë nevojë që të rikujtojnë fëmijët e tyre që nëse keni ngulitur një adet të mirë në karakterin tuaj, atëherë mbajni fort dhe mos e lejoni veten që të ndikoheni nga mjedisi dhe nga ambienti. तो फिर उसे मुस्तकिल अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाओ, माहौल से मुतासिर ना हो जाओ. Prandaj dijeni se kënaqësitë e përkohshme nuk kanë vlerë për ne, por derisa kënaqësitë tona, veprat tona të mira, ndryshimet të pastra
në veten tonë nuk gjenden prehje apo strehim të përhershëm në karakterin tonë. Ne derisa nuk arrihet kjo pikë ose kjo shkallë, ne s'mund të rrimë me karar. Pra, derisa nuk bëjmë kontrole të vazhdueshme të gjendjes sonë, ne s'mund të bëhemi pjesë të këtij revolucioni. Kam thënë se arritje në shkallë më të lartë shkakton një lloj shqetësimi. Edhe kjo sjell më shumë përgjegjësi mbi çdo antar individual dhe mbi organizata të vogla si edhe në sistemin e xhamatit. Më kanë bërë shumë përshtypje edhe gratë dhe vajza të reja që dëgjuan me shumë vëmendje fjalimin tim gjatë tubimit. Në përgjithësi, unë mundohem të mbyll fjalimin tim brenda 40 apo 45 minutash. Ndërsa kësaj radhe, kur kam parë orën, kishte kaluar 1 orë e çerek, por qofshin vajza të vogla apo të reja apo gratë, të gjithë kanë dëgjuar fjalimin tim me një vëmendje dhe për kujdesi të veçantë. जब मैंने वक्त देखा तो तकरीबन 1.25 घंटा गुजर चुका था लेकिन dash Zoti që fjalët e mia të sjellin rezultate në jetën e tyre për ndikime të përhershme. As organizata e Lejnës, pra organizata e grave, të mos kanaqet vetëm me këtë se kremtuam një ijtema, pra një tubim të suksesshëm dhe na kanë vlerësuar, na kanë lavdëruar, por i duhet që për të arritur rezultate të përhershme të integrojnë këto pika në programin e tyre të veprimit. Ata që janë ngarkuar me ndonjë detyrë duhet të kontrollojnë veten e tyre dhe të analizojnë edhe antarët. Vetëm atëherë ne mund të quhemi ndihmtar të Mesihut të premtuar alayhis salam. Dhe vetëm atëherë mund të parkohemi me atë periudhë për të cilën i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë se ummeti im është ummeti i bekuar. Nuk dihet se fillimi i tij është më i bekuar apo koha e fundit. Pra, se cila periudhë ka veçantinë e vet. Tani, cila është kjo periudhë e fundit, të cilën i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka barazvlerësuar me periudhën fillestare të Islamit. Pra, kjo periudhë e mëvonshme është periudha e aherinve që janë përmendur edhe në Kur'an në surën Al-Jumu'ah, në të cilën shërbatori dhe i dashuri të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam duhet të vinte. Pra, gjatë kësaj periudhe duhet të vinte shërbatori i vërtet dhe i dashuri i vërtetit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të bashkonte të mëvonshmit me të parët, që duhet të rrjedhë themelon të imanin në tokë nga Plejada dhe të rivendoste mbretërinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në tokë. Kjo nuk do të thot absolutisht naudhu billah se profeti i mëvonshëm do të kishte një grad më të lartë se grada e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, apo të kishte ndonjë vështirësi në njohjen e statusit të tyre, se kush është më i mirë apo më i lartë. Njëri është mbret kurse tjetri është shërbator. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tregon se ashtu siç kam ndriçuar kohën time me dritën e hidayetit, pra në një kohë të errët, ashtu siç është përmendur në hadithin e Muslimit. Janë shumë hadithe në lidhur me këtë temë. Është një hadith që rrëfet nga Hazrat Imrani radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thotë se dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se njerëz më të mirë janë të kohës sime, pastaj do të jenë ata që do t'i pasojnë ata. Imrani radhiyallahu tregon se s'mbaj mend mirë se profeti sallallahu alaihi wasallam tha 2 herë apo 3 herë. Si të qoftë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se pas atyre do të vinë ata njerëz që do të dëshmojnë pa kërkuar, nuk do ta mbajnë fjalë, do të heqin dorën nga besimi
nuk do të plotësojnë premtimet e tyre, nuk do të qëndrojnë besnik fjalëve të tyre. Për shkak të rehatisë dhe luksit, ata do të shëndoshen. Pra pas këtyre njerëzve, siç na tregojnë edhe hadithet e tjera, dhe rreth e zeza do të largohen nga ummeti dhe do të shfaqet Mesihu i premtuar alayhis salam dhe Mehdiu i ahirinve, i cili duke u shoqëruar me ndihmën e fuqishme të Allahut të Madhëruar do të ngrejë kullat e dritës anë mban botës. पता चलता है कि फिर एक ज़माना आएगा जो उम्मत मुस्लिमा पर से ai do të marr masat e duhura për të treguar njerëzve hidayetin, rrugën e hidayetit. होने वाला मसीह और मेहदी अल्लाह ताला की ताईद और नुसरत के साथ Hazrat Mesih premtuar alayhis salam shkruan për këtë. Ai tregon që besimi që shënoi për sosmërinë e tij në dorën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ajo mirësi që arriti në pikën e saj më të lartë me ardhin e profetit sallallahu alaihi wasallam në këtë kohë të tillë kur fal mjeteve të komunikimit bota është afruar dhe si rezultati të këtyre lidhjeve e gjithë bota është tashmë kthyer në një kryeqytet, në një qytet. Pra, në një kohë të tillë, hidayeti i përkryer zbritur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka arritur kulmin e përhapjes dhe të shtrirjes. Pra koha e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte koha e përsosmërisë së hidayetit, ndërsa periudha e Mesihut të tij është periudha e përsosmërisë së përhapjes së hidayetit. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना तकमील हिदायत का ज़माना था और मसीह मोहम्मदी का ज़माना तकमील इशाअत हिदायत का ज़माना है. Pra, qoftë faza e parë të umetit apo faza e fundit, të dyja janë të bekuara, sepse këto të dyja lidhen ngushtë me personalitetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. इसलिए मुबारक है कि इन दोनों ज़मानों का ताल्लुक Pra, kur ne lidhemi me Mesihun e premtuar alayhis salam apo së paku pohohem për diçka të tillë, atëherë vetvetiu ne ngarkohemi me detyrën e përsosmërisë së përhapjes së hidayetit, pra të thirrjes. Ndërsa përhapja e hidayetit mund të realizohet vetëm nëse ne vetë marrim masat për hidayetin ton. Kur ne përsëritim premtimet tona, duhet të kthehemi në të kaluarën për të parë shembujt e ashabëve dhe të parëve tan që pasi që u përkrye shiriati dhe hidayeti, ato bën modele të gjalla të atij hidayeti. Ata shprehen vendosmërinë e tyre përmes thënieve dhe veprave të tyre, madje duke parë sjelljet e tyre dhe veprat e tyre, raportin e tyre me Zotin dhe duke dëshmuar virtytet e tyre të larta, një botë e tërë u përkushtua atyre dhe u bë musliman. Atë Mesih premtuar alayhis salam duke trajtuar akuzën që Islami është përhapur në sajat e shpatës, pyet se tregoni, na tregoni cilat ishin ato ushtri muslimane që kishin mësyer në Kin, që kishin sulmuar në Kin. Pastaj vazhdon duke pyetur se cilat ishin ata muslimanë që kishin u vajtur atje me shpatë në dorë. Pastaj tregon se ishin vetë tregon Mesih premtuar alayhis salam se ata ishin tregtar apo misionar, të cilët u përkesin fushave të ndryshme të punës, të veprimtarisë, që kishin përquar mesazhin e Islamit në tokën kineze. Pra, si kishin përcjell mesazhin e Islamit?
ata që ishin tregtar apo ishin angazhuar me veprimtari të tyre të ndryshme, ata kanë shfaqur sjelljen e tyre, kanë shprehur mësimet e tyre të bukura dhe kështu Islami u lullzua atje, pra përmes sjelljeve të tyre. Sot ne shohim se janë miliona muslimanë që jetojnë në Kinë. Pra të gjithë njerëz që lidhen ngushtë me fishat me fusha të ndryshme kanë nevojë që përqendrohen tek gjendja e tyre. Kanë nevojë të kuptojnë përgjegjësitë e tyre me qëndrueshmëri se si mund të përhapen mesazhin e Islamit në botë dhe si mund të përmirësojmë gjendjen tonë. Meqense ra fjala për Kinë, fatkeqësisht sot është e pamundur që përhapet mesazhi i Mesihut e Premtë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në Kinë. Por meqense kjo është koha e përsosmërisë së përhapjes së mesazhit, prandaj Allahu i Lartësuar vetë krijon kushte të favorshme për të mundësuar përhapjen e mesazhit të thirrjes. Kjo është përputhje e çuditshme, është një diçka që ka ndodhur rastësisht, që në qoftë se xhamati i Gjermanisë ka mundur të përhap mesazhin e Islamit këtu në Gjermani, dhe Allahu ka bekuar me mjete më të ndryshme të komunikimit, ju ka mundësuar gjithashtu që përmes një njohjeje të rastit gjatë një panajri të organizuar, pra ju ka mundësuar gjithashtu që përmes një njohje të rastit gjatë një panajri në Gjermani, ju ka mundësuar pjesëmarrje në panajrin e Kinës për 2 vjetësh. Ky mesazh i Islamit, ky mesazh i Islam Muhamediatit, po i përcillet lexuesit kinez në gjuhën e tyre. Pra kështu po hapen rrugë të reja, po të mos ekzistonte literatura e xhamatit në gjuhën kineze, atëherë nuk mund të kryhe kjo punë. Megjithatë, Allahu i Madhërisëm kishte rreguluar nevojat tona para kohe, redaksia jonë për gjuhën kineze është angazhuar tërësisht në përgatitjen e literaturës së duhur të xhamatit. Ndërkohë, zotri Uthman Qini sahibi është përgjegjës i kësaj redaksie. Po bëjnë përpjekje për botimin e Kuranit dhe libra të tjerë. Dhe siç kemi kam thënë se xhamati i Gjermanisë ka arritur të përcjell me këtë mesazh deri atje, po ashtu Allah i Madhërisëm na mundson të dërgojmë Kuranin vendeve të larta në gjuhën e tyre. Kjo është dëshmi që kjo kohë është e bekuar se si mesazhi i të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam po arrin anën mban botës. Të bekuarit janë edhe ata që po marrin pjesë në përsosmërinë e publikimit të mesazhit dhe marrin pjesë nga pëlqimi i të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe po mundohet të ribërtërin kohën e artë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj çdo ahmedian जज्ब करने की कोशिश करें. पहले अगर 2-4 की इस तरह तवज्जो थी या अगर चंद 100 की भी तवज्जो थी, तो जिस तरह prandaj çdo ahmedian duhet të kuptojë mirë këtë, se vetëm ndjesitë e përkohshme nuk mjaftohen, por duhet që të shfrytëzohen të gjitha mundësitë që Zoti na ka dhënë. Për të arritur këtë qëllim duhet të fokusohemi të gjitha përpjekjet tona, siç kam thënë se xhamati i Gjermanisë ka gjetur mundësi për të përhapur mesazhin e xhamatit, po ashtu janë disa shtete fqinje ku gjithashtu xhamati i Gjermanisë po përhap mesazhin e Islamit. Nëse ishin disa sprova, nëse ishin disa persona apo disa qindra, ashtu siç po më tregoni ndjesitë tuaja pas ijtimas,
Prandaj edhe me numra të konsiderueshëm duhet të hyni në këtë revolucion përmes sjelljeve të ndeshme, përmes veprave të mira dhe duke renovuar premtimet tuaja, dhe duhet të bashkoheni dhe duhet të bashkoheni atyre njerëzve të bekuar, të cilëve i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte dhënë këtë si hariq, se edhe kjo është koha e bekuar. Ato lajmet e gëzuara që Allah i lartësuar i kishte dhënë të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, njëri prej tyre ishte përvendosjen e sistemit të kalifatit. Gjithë bashkimi i ummetit varet prej tij. Madje mund të thoni se si hariq thelbësor, ajo pika e rëndësisë parsorë, pra nga e cila varet përparimet dhe curia e ummetit, është sistemi i kalifatit. Boshin qendror i përparimit të ummetit pas vetes, ai kishte quajtur sistemin e kalifatit të drejtë boshtin kryesor të përparimit të xhamatit pas vetes. Pas këtij sistemi ai përmendi për mbretër autoritar dhe tiran, dhe njerëzit do të sprovohen përmes tyre. Dhe ata do të ndjen pakënaqësi për shkak të tyre. Pra do të jetë një kohë e errët, por sërish do të vijë një kohë kur do të veprojë mëshira e Zotit dhe dëmshuria e tij do të shfaqet për ummetin. Dhe kështu ai do të jap fund mizorisë e tiranisë. Pra, siç thash, sërish do të vijë një kohë kur do të veprojë mëshira e Zotit dhe dëmshuria e tij të shfaqet për ummetin. Dhe kështu ai do t'i jap fund mizorisë së tiranisë. Kështu do të vendoset kalifati ala minhajun nubuwa, pra kalifati që vjen pas sistemit të pas profetizmit, që do të mbetet për gjithmonë. Kështu do të ripërtërihet statusi i këtij ummeti për të qenë populli më i mirë. Pas here nga dietarët musliman apo nga grupime të ndryshme për vendosjen e kalifatit, kjo për arsye që ata dinë se mbijetesa dhe shpëtimi i ummetit varen nga kalifati. Por njëkohësisht kanë mbyllur syt, nuk duan të pranojnë atë që ka caktuar Allahu, përmes të cilit është vendosur kalifati. Pra Kurani dhe hadithi mbështesin këtë, që shpëtimi i ummetit dhe largimi i mizorive nga ummeti dhe azësimi i errësirës dhe të gjitha këto lypin për vendosjen e atij lloji sistemi që Allah lartësuar ka vendosur në xhamatin e Mesihut të premtuar salam. Pra sot gjendja e brendshme e vendeve muslimane vetë po shprehin dhimbjen. Gjendja e brendshme e vendeve muslimane vetë po shpreh gjendjen e tyre, po shpreh dhimbjen e tyre, duke thënë se mendoni dhe përsjatni se çfarë po ndodh me ju. Dhe e janë drejt asaj për të cilën ju fton Allahu dhe i dërguari i tij. Tu qëndron shërimi dhe zgjidhja e të gjitha problemeve tuaja, për pakënaqësinë që gjendet brenda jush dhe për lakmin që kanë shtetet e fuqishme për të rëmbyer pasuritë tuaja. Ka vetëm një zgjidhje, që të pranoni këtë të përcaktuarin e Zotit, pra Imam Mehdiun dhe Mesihut e premtuar salam. Pra është detyra e çdo ahmediani, çdo musliman ahmedian, që të përhap ardhin e Mesihut të premtuar salam,
që ata të njihen me atë Mesi dhe atë Mehdi. Zoti ju është afruar me mëshirë dhe dëmshuri. Prandaj edhe ju duhet të bëheni përkrahas të atij. Dhe këtu qëndron shpëtimi juaj dhe shpëtimi i muslimanëve. Ahmedit, pavarësisht që përballen me vështirësi dhe përsekutimet në vendet muslimane, për shkak të thirrjes së ndaj tyre. Pra për shkak të thirrjes së ndaj që bëjnë ata drejt muslimanëve për të pranuar xhamatin dhe për të gëzuar sistemin e kalifatit, ata prapë vijojnë me përpjekje të tyre, edhe pse këta Ahmedian përballen me vështirësi të mëdha me persekutime dhe me dënime, ata prapë vijojnë me përpjekjet e tyre për shkak të mirëdashjes dhe mshurisë ndaj umetit. Në fakt kjo është mesazhi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me qëllim që pjesa dërmuese e muslimanëve duke pranuar këtë mesazh të bashkohen me të bekuarit e këtij umeti. Pra është detyrë çdo muslimani që të angazhohet në këtë thirrje. Edhe ne gjithashtu duhet të ushtrohemi në kontroll mbi gjendjen tonë. Sa ndër ne që quajmë veten Ahmedian një herë në 24 orë, apo një herë në javë, apo një herë në muaj, duhet të ushtrojnë këtë analizë, duhet të ushtrojnë këtë kontroll mbi veten e tyre për të parë, edhe të duhet të mundohen të mendojnë se në qoftë se pretendojnë se lidhemi, se ta lidhen me mësimin e premtuar alayhis salam, cilat janë përgjegjësitë e tyre dhe çfarë është niveli i ibadeteve të tyre. Pra çfarë roli po luajmë për të ndihmuar mësimin e premtuar alayhis salam. Mëshira e Zotit është shfaqur me ne, dhe ai na ka dërguar një person madhështor në personin e mësimit të premtuar alayhis salam. Pra i dashuri dhe shërbëtori i vërtetë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe na ka mundsuar edhe betin e tij. Pra të bëjmë betin e tij, të lidhemi, të bashkohemi me të. A na mjafton vetëm bërja e betit në dorën e tij? Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam thotë se pjesa e fundit e Islamit do të jetë më e mirë se pjesa e parë, atëherë kur profeti sallallahu alaihi wasallam, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që pjesa e fundit e Islamit do të jetë më e mirë se pjesa e parë e Islamit, ai do të tregonte se ndjekësit e mësimit të premtuar alayhis salam do të sjellin atë revolucion i cili është synimi dhe misioni i mësimit të premtuar alayhis salam. Ata do të luajnë rolin e tyre në vendosjen e xhenetit në këtë botë. Atë xhenet që do t'ua sigurojë xhenetin në jetën e paskësajme. Është detyrë e çdo ahmediani të përmbush detyrën e tij në afrimin e këtij revolucioni, sjelljen e këtij ndryshimi madhështo. Rolin e tij është thelbësor në kthimin e kësaj bote në parajs. Prandaj ne duhet të studiojmë urdhrat e tij, pra për të afruar këtë parajs dhe këtë xhenet, ne do të studiojmë urdhrat e Zotit. Edhe kur do të përshtatim jetën tonë në atë mënyrë që sjell revolucione, vetëm atëherë bota do të na ndjekë. Sot jemi të paftë. Nuk gëzojmë asnjë fuqi në sytë e botës. Përballemi me padrejtësi, me mizori, gjithandë. इन मगरबी ममालिक में दुनिया की रंगीनियों में गायब ना हो जाएं। अगर आप kur do të ngrihemi me një vendosmëri të re duke kuptuar realitetin e betit, atëherë nëse gjetëm mundësi këta së paku pasardhësit e tyre do të ndjen krenari duke u bashkuar me shërbëtorët e mësimit të premtuar alayhis salam. अपने नफ्स की कुर्बानियां भी करते हैं और इसकी रूह को समझकर करते हैं।
Çdo musliman ahmedian duhet të punojë për të përshtatur veprat dhe thëniet e tij me qëllim që të përligj betin e tij, që të justifikojë betin e tij. Mos u humni në tërheqjet e kësaj jete, duke jetuar këtu në botën perëndimore. Nëse mendoni se këta ijtima ju sjellin ndryshime, Huzuri thotë që ata fëmijë, ata djem që ishin dedikuar në rrugt të Zotit nga prindërit e tyre dhe pastaj kanë vazhduar të premtim, edhe ata, edhe pse jetojnë në jetën perëndimore, në vendet perëndimore dhe vazhdojnë studimet e tyre të larta, ma kanë thënë dhe ma kanë premtuar që edhe pse që momentin që ata të përfundojnë studimet e tyre, ata do të hidhen dhe do të angazhohen në shërbimin e kauzës së Islamit. Vetëm nëse bëhet fjalë për sakrificat financiare, vetëm dije një grua më dorëzoi një sasi të madhe floriri. Edhe më tha se kishte premtuar se ato do t'i jepte xhamatit. Kishte premtuar Zotit se ato atë flori ajo do t'i jepte xhamatit. Prandaj tashmë është haram për mua, ajo tha se është haram për mua se ti përdor ato. Pavarësisht se unë i thosha që të mbante diçka për vete, ajo më tha vetëm kaq, se mos më ndaloni nga përmbushja e asaj fjale që i kam dhënë Zotit tim. Pra, ky është ai revolucion shpirtëror që ka synuar Mesih premtuar alayhis salam, edhe gjurmët e të cilit po shfaqen në shoqërinë e xhamatit. Në këtë kohë ku gjithandej pushton materializmi dhe egoizmi, bërja e veprave të mira, pastaj vazhdimi e tyre dhe lutja për qëndrueshmërinë në to, gjithashtu të afron pëlqimin e Zotit. Në këtë kohë, kur gjithandej pushton materializmi dhe egoizmi, bamirësia dhe ndjekja e veprave dhe vazhdimi i veprave të mira është me dhe lutja për qëndrueshmërinë në to është shumë e rëndësishme. Edhe kjo të sjell afër Zotit dhe kjo të shkakton të fitosh pëlqimin e Zotit. Pra, që thash, si janë njerëz të tillë, por duhet të jenë në sasi të madhe. Pra këta njerëz që domethënë siç përmenda për atë grua, janë shumë njerëz të tillë që gjenden në xhamat, por ata duhet të jenë në një numër të jashtëzakonshëm. Duhet të jenë në shumicë, me qëllim që gjithë shoqëria jonë mund të trashëgojë xhenetin dhe xhenetin e Allahut të Madhërisëm. Jo vetëm në këtë jetë, por edhe në ahiret. Fatlum janë ata që duke bërë betin e Mesihut të premtuar alayhis salam përfitojnë nga ky xhenet i afruar. Ndërsa është për të hidhur për të gjithë ata që nuk u përfitojnë nga bekimit e Allahut. Mesih premtuar alayhis salam thotë se Allahu nuk ka thënë se ju do të meritoni xhenetin vetëm përmes një lloj mirësie. Përkundrazi duhet të angazhoheni në bërjen e të gjitha veprave të mira, jo nga një lloj veprimi ose nga një vepër saktuar, por ju duhet të jeni të angazhuar në bërjen e veprave e të mira, të gjitha llojeve, që ato vepra të tërheqin shikimin e dashurisë së Zotit. Pra duhet të shikojmë me kujdes të gjitha veprat tona, me qëllim që të arrijmë në xhenetin që Zoti na ka ofruar, ne të fitojmë atë. Ne kemi pranuar imamin e kohës, i cili na ka thënë jashtëzakonisht shumë për takuan dhe për të drejtat e krijesës dhe për të drejtat e Zotit. Ai na drejt duke thënë që ju duhet të bëheni të dashurit e Zotit dhe njerëz të shenjtë, dhe jo ndjekësit apo pasuesit e tyre. Dervishët e sotëm kanë bërë fen për të tallur. Huzuri thotë që këta dervish të sotëm nuk kanë një dëshirë të sinqertë, po janë më shumë për të devijuar njerëzit sesa që të orientojnë drejt Zotit. Hazrat Kalifi II ka përmendur një ngjarje, ai rrëfen që Kalifi i parë radhiyallahu anhu i tha se një motër e tij ndiqte një dervish.
Edhe kalifi I parë këshilloi që të shqyrtonte gjendjen e vetë dhe të bëhej ahmediane, të hiqte dorë nga ndjekja e atij dervishi. Ajo përgjigj që dervishi që ndjekun ka fuqi të jashtëzakonshme, edhe ai më ka siguruar që nuk kam nevojë të bëj vepra të mira, edhe më mjafton thjesht të ndjek atë. Edhe të gjitha mëkatet e mia, gabimet e mia shlyhen vetëm përmes ndjekjes së tij. Pra huzuri thotë që shiko këto parime dhe këto doktrina që gjenden në fen krishtere kanë gjetur vend edhe në fen islame përmes këtyre dervishve. Atëherë kalifi I parë I tha motrës së vet që ti kur do shkosh në herën tjetër për të takuar dervishin, për të vizituar atë, thuaj që në ditën e Kiametit, kur secili do të jap llogari për veprat e bëra, do të përgjigjet dhe do të ngarkohet dervishi me mëkatet e të gjithë pasuesve dhe thtarëve të tij, si do të llogaritet, si do të jap llogari ai. Atëherë kur pas një farë kohe kur I erdhi motra e tij, kalifi I parë pyeti: "A ke pyetur atë, ke bërë këtë pyetje?" Ajo tha, u përgjigj, ajo tha që po, çështën që kishte ngritur ju me shumë kujdes, atë e zgjidhi dervishi im brenda sekondave. एक-एक शख्स से उसके अमल के बारे में पूछा जाएगा और गुनाहों की वजह से जूतियां पड़नी हैं, तो फिर अब आपने कभी सोचा है पीर साहब कि अपने मुरीदों के गुनाह आपने उठा लिए हैं? Ai më tha që kur në ditën e Kiametit, kur engjëjt do të më pyesin mua për veprat e bëra, për mëkatet e mia, për gabimet e mia, ti do të thuash që unë nuk e di. Ti do të thuash vetëm këtë që duhet të pyesni këtë dervish sepse ai më ka marrë përsi për gabimet e mia dhe ai më kishte siguruar që do më shlyhen mëkatet. Atëherë momenti që engjëjt do të interesohen për të më pyetur mua për atë dervishin, ti ik me vrape dhe vrapo drejt xhenetit, edhe momenti që ti do futesh në xhenet s'ke nevojë, nuk të prek askush, nuk të nxjerrë nga xheneti. Edhe kur do të më interesohen engjëjt dhe do të më pyesin mua, thot dervishi, atëherë do të them me zemërim dhe me krenari se a nuk I mjafton sakrificat e bëra në fushën e Kerbelas nga të parët tanë, që ne akoma të vazhdojmë të mundohemi të përpiqemi për të fituar xhenetin përmes veprave tona. Edhe kështu domethënë me zemrimin tim dhe me llefin tim, unë me gjithë krenari do të hes drejt xhenetit edhe do të futem në të. दुनिया में दुनिया वालों ने हमारा जीना हराम कर दिया था और आज यहाँ आए हैं तो तुम भी वही तरीके इख्तियार किए हुए हो और हमारे अमाल के बारे में पूछ रहे हो कि किए कि नहीं किए. Pra kështu është gjendja e këtyre dervishve që jo vetëm që do të përfundojnë vetë në xhehenem, por do të devijojnë edhe estarët dhe ndjekësit e tyre drejt këtij xhehenemi. Xheneti që është afruar është ai rrugat e të cilit na ka treguar vetë Mesihu premtuar alayhis salam. Dhe duke shpjeguar bukur Kur'anin dhe hadithin, duke në treguar rëndësinë e veprave të mira dhe duke në larguar nga kotësit dhe punë të padobishme dhe duke treguar botës mënyrën e nënshtrimit ndaj Zotit, këto janë rrugët të xhenetit. Dhe kështu njeriu mund të arrijë xhenetin, si në jetë të jetë, po ashtu edhe në jetën e ahiretit. Do të thotë që ekziston një shtresë e xahilëve, pra njerëz të paditur, ata që mburren për veten e vet, për diturinë e tyre ose për pasurinë e tyre, mund të jenë edhe ashtu quajtur politikan apo intelektual. Edhe huzuri thotë që edhe unë I njoh disa prej tyre që ndjekin dervishat, shkojnë pas tyre dhe shkojnë tek ata për të bërë dua dhe për të bërë lutje, edhe nuk I ndjekin absolutisht asgjë nga Islami. Huzuri tregon që një ndër sahabat I të dërguarit Allah sallallahu alaihi wasallam kërkoi e lupi për dua
pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të bënte dua për të. Atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj që edhe ti duhet të bësh dua, edhe duhet të më ndihmosh mua me lutjen tënde. Pra kjo është përshkrimi i bukur i një shoqërie muslimane që duhet zbatuar, që duhet realizuar. Edhe shpesh ata që më shkruajnë mua për dua, për lutje, unë u them që të fillojnë të më ndihmojnë mua me veprat e tyre, të bëjnë vepra të mira, të falen, të angazhohen në ngritjen e niveleve të ibadetit. Edhe në këtë mënyrë ata mund të realizojnë pranimin e lutjeve. Pozori thotë që vetëm ato lutje mund të arrijnë në shkallën e pranimit që janë në sipas në përputhje me kriteret të vendosur nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë lutje rëndësia parsore zë lutja për e përcjelljen e besimit. Pra edhe kjo është mënyra që na ka shfaqur, na ka treguar Mosiu premtuar alayhis salam, i cili kishte ardhur për vendosjen për afrimin e xhenetit në këtë kohë. Unë do të lexoj një fragment nga shkrimet e Mesiut e premtuar alayhis salam. Ai thot që unë ju them të vërtetën se dunjaja nuk mund të përzihet me besimin, por si shërbëtor, por jo me raporte të barabarta. Pra, dunjaja mund të jetë si shërbëtor për të arritur besimin, për të fituar besimin, por nuk mund të kenë të dyja, nuk mund të kenë raporte të barabarta, rëndësi të barabarta. Nuk është dëgjuar kurrë që robi kishte lidhje me Zotin, edhe ai robi që ka pasur që kishte lidhje me Zotin të detyrohej për të lypur bukë. Pra Zoti vetëm mbështet ata. जब इस सोच के साथ ज़िंदगी बसर हो रही होगी और दुआओं की तरफ तवज्जो होगी तो फिर वो अजीम इनकलाब भी पैदा होगा जिसके लिए अल्लाह ताला ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ai thot Allah lartësuar mëshiron edhe pasardhësit e tij. दुनिया में भेजा था. Pra pasardhësit e tij, personi që është angazhuar që ka krijuar një lidhje të gjallë me Zotin e tij, Zoti mbështet jo vetëm ata por edhe pasardhësit e tij. Kur kemi këtë sjellje, atëherë pse njerëzit duan të bashkojnë dy ekstreme duke vënë kushte? Vetëm ata persona duhen konsideruar në betin tim që sipas beslidhjes kundrejt botës i japin përparësi besimit. Pra që sipas detyrës së beslidhjes, ata në vend të krahas kësaj bote, ata i japin përparësi dhe besimit dhe fesë. हमारी जमात में वही शरीक समझने चाहिए जो बैत के मुवाफिक दीन को दुनिया पर मुकद्दम करते हैं. जब कोई शख्स इस अहद की रियायत रखकर अल्लाह ताला की तरफ हरकत करता है तो अल्लाह ताला उसको Kur dikush duke respektuar këtë premtim lëviz në drejtim të Zotit, atëherë edhe Zoti i Madhërisht fuqizon atë. Ne mbushemi me gëzim kur shohim gjendjen e ashabëve, se si Allah e dëlirsoi dhe pastroi ata. Shikoni Hazrat Umer radhiyallahu anhu si ai ndryshoi plotësisht pas pranimit të Islamit. Po kështu ne nuk dimë se cilët janë ata njerëz në xhamatin ton, aftësitë e të cilëve shpirtërori do të fuqizohen si Umeri radhiyallahu anhu. Vetëm Allahu është i gjithdijshëm. Si mund të vazhdojë kjo lëvizje, po të mosin këta njerëz? Aftësitë e të cilëve shpirtërore pas fuqizimit mund të krijojnë një xhamat të fuqishëm. Megjithatë, mbani mend mirë se xhamati që nuk vepron për hir të Zotit nuk ka asnjë dobi. Hapat drejt Zotit janë më të lehtë kur Zoti kënaqet me to dhe ndihmon me shpirtin e shenjtë. Por këto gjëra nuk mund të dalin të vërteta derisa nuk sakrifikon njeriu, nuk sakrifikon nefsin e tij apo nuk bën vepra të mira. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa
Fainahul jannatu hiya al-mawa. Pra ai ju fraksua madhështisë së Zotit dhe ndaloi nefsin e tij nga epshet, atëherë sigurisht xheneti është vend banimi i tij. Kjo tregon se jeta e xhenetit fillon që në këtë botë, nëse njeriu ruhet nga epshet e nefsit. Pastaj thot se vendin që dervishet kanë cilësuar me fjalët fana është pikërisht ky që wanahan nafsa anil hawa. Pra, do me thënë ruajini nefsin tuaj nga epshet. Pastaj thot se unë përsëris këto fjalë her pas here sepse qëllimi i Allahut me themelimin e këtij xhamati është që ai të ripërtëri atë njohje të vërtet që është zhdukur nga dynjaja dhe atë takua dhe dëlirësi të vërtet që nuk gjenden në këtë kohë. Në përgjithësi, mendjemasia është përhapur kudo. Ulemat nga mendjemasia krenohen për diturinë e tyre, ndërsa po të shikosh gjendjen e njerëzve të thjesht, edhe gjendja e tyre po tjetërsohet. Ata nuk kanë asnjë interes për reformimin e gjendjes së tyre. E gjithë qëllimi dhe synimi i tyre ngelet vetëm në trupi. Prandaj edhe mujahidat dhe përpjekjet e tyre janë tjetërsoje, që nuk kanë asnjë lidhje me burimet profetike. पता नहीं चलता फरमाया मैं देखता हूँ कि दिल को पाक करने की तरफ इनकी तवज्जो ही नहीं सिर्फ जिस्म बाकी रहा हुआ है. Unë shoh se ata nuk kanë asnjë dëshirë për të dëlirësuar zemrat e tyre. O ka mbetur vetëm trupi, që nuk ka asnjë gjurmë nga spiritualiteti. Këto ushtrime fizike nuk mund të pastrojnë zemrat e as t'u japin atyre ndonjë dritë nga dituria. Prandaj kjo është koha tërësisht të zbrazët. Rruga e profetit që duhet ndjekur është braktisur plotësisht dhe tashmë është harruar, ndërsa Allah lartësuar dëshiron që të rivendosë atë kohë, të rivendoset ajo kohë e profetit dhe të rishfaqet të kohë e dëlirësia, dhe këtë e ka dashur përmes këtij xhamati. Prandaj ju keni për detyrë që të ndërsoheni për reformimin e vërtet, ashtu siç i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka treguar mënyrën e përmirësimit. Allah lartësuar në mundësof të përshtatim vjetën tonë sipas dëshirës së Mesihut e premtuar selam, që edhe ne të bëhemi pjesë të atij revolucioni, përmbushja e të cilit është lidhur ngushtë me Mesihun e premtuar selam. Amin. Allahumma amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت